Freddy. Yes, what's nice, that's some part. That's fake. Well, I'll be cast by the other than I'm a winner, Lord. For the man? Full of Lord. The check is full. Well, Lord, I'll cut the rest of my next. Spoonorna! Hey! Oh, please, must you help me to get a poster? A poster. Oh, that on deal! Sardi, me mare, come on. Policia! Who's you got pro you, Victor? Who can you shut up? I'm a shot on Switzer. It's a moment. I do am to enter. I'll put on me on Tarzan near you, Victor. I'm not going to come back. I'm a family. Family, Jutkoska. Sardi, I'm going to get a boss. I'm going to get a boss. Are you my son? You. I'm not. Ti po një letra, ju të masëm lëndash. Qis masëm lëndash? Jam në te. Una? O zë që ja ftyren si Gjemile, zë? O zë të gjithë o jasë shqicar. Ka bëndi, ka bëndi. Se të re. Unë je fajnë të shqipan për shqime, zë. O mo! Qa ki Gjemile? Qa ki Gjemile? Qa ki Gjemile? O nga, zë më të më të. O po, zë. O qka? O zë të të bërën, e. E, a po mërë dhe. O të njeri. O po, zë të bërën, e po është koronën të bërën, e po është bukën mo. Të bërën, e. E qështë po të amnin ti? Smile. Smile, e kam. Smile, e të faram në të qëtë shumë. O po, zë, o po është koronën të bërën. Se për reja për një zonën e hullë. Se unë e hullë, a? Ani që ka të me thopë që ka zonën e hullë? Që ka të me thonë? E ti? Ani, mëtëne, rëhne, kretë konja në unë. E të.